për hundët fishkolluese, ka pasur ankesa që kanë shkuar deri në procedim? Po, kam pasur disa herë më shkërkuar që të bëj ekspertizë të pacientëve të operuar në diku në privat nga kolegët e mi. Për shumë veshët plastik, jo doja kaq të ngjeshur, të ngjitur, jo më janë ngjitur shumë, jo më janë s'më janë ngjitur shumë. Pra si thash, për të bukur në këto raste, me thënë të drejtën, e bukura, si thash, është subjektive dhe gjithmonë merr debat, njërit mund t'i duket e bukur, tjetrit jo. Kështu që më duket më shumë duke më shumë raste abuzuese nganjëherë, përveç se që folëm kur humbet funksioni, patjetër nëse ti hyn të zbukurosh veshin, del në një infeksion të veshit dhe humbet veshin fare, gjithë llapën, sigurisht që je i pakënaqur me mjekun, me spitalin e me të gjitha. Se del ta ka vënë për abuzim, për të vënë vetulla, nxjerrim syt. Por në rastet mirëfilli, për shumë raste që kemi parë në fushën ORL kur pacient ka humbur jetën, që janë pak fatkesi e madhe me thënë të drejtën dhe për familjarët, po dhe për mjekun. Do mbasësh jetën në rëlën nga çfarë? Po për shumë kemi parë rase post hemoragji nga e qeba jameve, ose nga operuar nga një sëmundje malignom, laringu, ose tumorale sinuseve. Që është, unë këtë dua ta them të dëgjohet nga pacientët, ka një gjueti shtrigash për mjekët dhe një mentalitet të përkrahur pak nga gazetarët, edhe po më morët pak i natë skagje. Jo, në ndjekje të lajmit, dhe njerëzit duan lajm, duan skupe, në ndjekje të lajmit, gjithmonë është të vënë në mjeku, është pak i pambrojtur si ta doktori nga shteti, kërkesat për mjekun janë një me një, por kur vjen puna për të mbrojtur ti e vetë, nga njerë dhe kolegët të abandonojnë, të lejnë, dhe në përpjekje për lajmin, është ushqyer populli, gjithkohon që hidhe në gjyq, hësa janë fajnë, hësës janë, ndërkohë që për mua të gjithë kolegët e mi, pa përjashtim janë heronjë, në kushtet që punojnë, në intensitetin e punës, sidomos se unë e prek sektorin privat, punoj edhe në privat dhe në shtetë, dhe është një punë e kolosale, pra që ti të themi një mjek me satarish bën 9-10 vizita, në kudo në botë, mjeku shqiptar bën 100 vizita, do më thënë një punë çnjërzore, dhe pasaj ti jesh i hedhur, mish për top, të dalësh si kam kemi par kolegë, do më thënë unë kam dhe mësuri për çdo kolegë, kur gjykohet, sidomos gjyqi pa pritur mjeku ligjor, pa par dosin, pa par protokollet, pa par, dhe është një cik një mentalitet në popull që për gjë më të vogël, një cik mos shkoj mirë, Doktoresha, para disa kohësh kemi pasur në studio një mjek ginekolog, Blerti Cami, cili tha që i ka ndodhur gjatë karrierës së tij se edhe ja kanë thënë që ti për këtë paguhesh. Shprehje të cilën ai e urrente. Ju ka ndodhur që të haseni me këtë lloj presioni apo shprehje të shumtura që mund t'i vjen? Po, merr rrogën, na i thonë dhe se zotat pensionistët, merr rrogën nga taksat tona. Them, edhe unë kam, edhe ju merrni pensionet nga taksat tona, se ndërkohë dhe ne jemi taksa pagues. Ndodh, vazhdon kjo lloj mënyre të komunikuar me doktorin? Po, por nuk është thjesht e momentit, është rrjedhoi dhe e ushqyer shumë ndër vite. Ndërkohë që unë mbajmë kur kam qenë fëmijë, sepse kur shkonim te mjeku, figura e mjekut ka qenë e adhurueshme. Pa. Edhe mendoj që ashtu duhet të jetë mësuesit e mjekut. E të gjithë e gazetarit, çdo punë është nderuar, po jo, sidomos në institucionet shtetërore, jo. Shtetërore, ne kemi diskutuar në fakt shumë shpesh edhe me doktoresha Aurorën për se si mundet në një farë forme, pra pse funksionon në Gjermani dhe nuk funksionon në Shqipëri në mënyrën perfekte, po flasim që të jetë më e mira mundshme, po ndoshta